Prajmi i tretë i Big Brother VIP Kosova ka nisur me debate të ashpra mes banorëve. Është dashur disa herë ndërhyrja moderatorëve për të qetësuar ata. Gjithashtu ndodhi edhe një debat live mes Drenushës dhe Besfortit. Drenusha i drejtohet Besfortit duke thënë: "Ti je pervers. Njeri më pervers e kap organin gjenital para meje. Ti je pervers dhe bëhesh se kur je viktimë. Marë duhet të të vi." Duke se Drenusha ka eskaluar gjatë primit të sotëm ndaj Besfortit. Po ashtu, edhe aktori Rezar Dileshnja ka reaguar ashpër duke u ngritur në këmbë dhe akuzuar Besfortin për të njëjtën gjë. Por pas kësaj, ka reaguar Alaudini, i cili u tha të dy banorëve se nëse doni që t'i ktheni të gjitha situatat dhe të jeni në qendër të vëmendjes, shohni se nuk është momenti juaj. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.